Pas një seancje të tejzjatur, gjykata e Tiranës dha këtë të martë masën e sigurisë Ares Meburg për ish zyrtarën e Ministrisë së Financeve Alda Klosi. Ajo ndodhet në spital për shkak se pas arrestimit nuk është ndjerë mirë, por nuk di se çfarë problemi shëndetësore e çoi atë në QSUT. Avokati i Klosit, Ilirja Muho, thotë se deklarimi i pastruse Dobi, se paratë Alda Klosi ja kishte lënë për t'i ruajtur është një gënjeshtër. Në deklaratën për media i pretendon se deklarimi është i pavërtet, duke thënë se nëse Klosi ja kishte lënë paratë për t'i ruajtur, përse u hap kasaforta dhe më pas e hodhën në kosh. Pastruese Rozeta Dopi dha një dëshmi të re, e cila ka treguar se kotit me ero në banesën e Klosit ishin që në vitin 2021. Kam gjetur në dollape shumë më të mëdha me ero. Nuk e di prej ardhjen dhe nuk e di se kush i ka sjell apo ku i çonte Alda këto para. Këto konstatime kam bërë në vitin 2021, ndërsa kotit me euro kanë qëndruar aty deri në fund të vitit 2022, ka thënë pastruesja Dobi.